Ledjana gjen atë që e lumturon më shumë se çdo gjë, e ndan me fansat e saj. Ledjana Prenga është një prej vajzave më të pëlqyera të programit. Ajo është komentuar shumë gjithashtu për lidhjen e saj me Mevlanin. Dyshja e ka shprehur hapur dashurinë për njëri tjetrin dhe së bashku dolën çift nga programi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por vetëm pak ditë më parë ato pranuan në media se I kanë dhënë fund romancës së tyre. Së fundmi ajo ka postuar një foto ku ndër të tjera shprehet se më në fund ka gjetur qetësinë që kërkonte prej kohësh dhe njeriu që ia jep këtë qetësi normalisht që është shumë I veçantë për të. Ledjana ka atakuar idhullin e saj, e cila është atletja. Gjeta Beqa. Ledjana është shumë e apasionuar pas palestrës dhe ka shprehur dëshirën që një të ardhme të bëhet pjesë e bodybuilding. Ish konkurentja ka publikuar pak nga momentet e takimit dhe duket mjaft e lumtur. Thank you.